Dashi, merrni gjërat si t'ju vinë gjatë kësaj dite dhe keni për t'u ndier shumë më mirë. Për ju të dashuruari, dita sotme do të jetë zakonshme dhe pa asgjë të veçantë. Bëni gjithmonë atë që do ndjeni dhe mos kërkoni me ngulm të përjetoni emocionet e forta. Çdo gjë ndodh për një arsye. Ju beqarët do bini kokë këmbë në dashuri me një person dhe nuk do drueni të hidhni me një herë hapa. Në punë nuk do ju mungoj as pak motivimi, por duhet të hiqni dorë nga disa komplekse që mund t'ju ndërlikojnë jetën. Të ardhurat do i mbani nën kontroll dhe nuk do keni surpriza të këqija. Dimi, mundohuni sa të mundeni ta mbroni jetën tuaj sot edhe nga persona që ju janë bërë gjoja miq. Nëse keni një lidhje, jeta juaj sentimentale do rrezikohet nga persona të tretë. Ata do t'ju kenë zi lidhje inat për marrëdhënien që keni ndërtuar dhe do mundohen t'ju bëjnë keq. Nëse jeni beqar, do ndihmoheni nga disa miq dhe do takoni personin me të cilin do kaloni gjithë jetën. Në punë nuk do ishini gjërat shumë qartë, do t'ju mungoj durimi, besimi dhe do jeni edhe xheloz për kolegët. Ndikimi juve në planin financiar nuk do të jetë shumë i favorshëm, megjithatë me pak ekonomi dhe maturi do t'ja dilni mban. Binjakët, më në fund gjatë kësaj dite do zbuloni disa gjëra që janë bajtur fshehur dhe mund të lëndoheni. Nëse keni një lidhje më në fund, do e kuptoni se marrëdhënia me partnerin ka kohë që ka marrë atë pjetën dhe kjo për fajtë të dy palëve. Jeni marrë me gjëra të tjera dhe nuk i keni kushtuar rëndësinë e duhur detajeve në duke elementare, por me shumë peshë për të ardhmen. Ju beqarët do vazhdoni të jeni në pritje të dashurisë së madhe, por me shumë mundësi do të keni fat. Në punë do t'ju duhet të sakrifikoni pak më shumë për të arritur rezultatet e pritura. Mos prisni që ta bëjnë të tjerat atë që keni për të bërë ju. Financat do mbeten të njëjta edhe për pak kohë. Gaforia. Gjatë kësaj dite do dini të shprehni atë që ndjeni dhe marrëdhënia me personat që ju rrethojnë do përmirësohet. Ju të dashuruarit do jeni goxha të përkujdesur për partnerin tuaj dhe ai do e vlerësojë mjaft gjithçka që do bëni. Buzëqeshja nuk do ju largohet asnjë moment nga fytyra. Ju beqarët do lodheni pak, por në fund do e gjeni partnerin tuaj ideal. Në punë konkurenca do jetë shumë e madhe, megjithatë kjo nuk duhet të jetë arsye që ju të dorëzoheni më një herë. Buxheti nuk do të jetë i keq, megjithatë për të mos pasur probleme as në ditët në vijim, më mirë shpenzoni me kursim. Luani, ditë mbushur me surpriza të bukura ka për të qenë kjo e sotmja. Në përgjithësi do merrni lajme pozitive. Ju të dashuruarit do kaloni mjaft momente të ngrota dhe do ndjeni vërtet me fat që keni dikë si partneri juaj në krah. Nëse jeni beqar, do bëni të gjitha përpjekjet për të gjetur personin e duhur, por yjet nuk do t'i keni në krah. Për të mos bërë gabime, për të mos u lënduar, më mirë të prisni edhe pak. Në punë mund të filloni një projekt të ri. Do keni goxha ide inovative dhe origjinale. Shefa do ju shohin me kujdes dhe shumë shpejt do ju propozojnë diçka. Buxhetin do dini ta menaxhoni dhe asgjë e papritur nuk do ju dalë në këtë sektor. Virgjëresha, falëmbështetje së madhe të Merkurit dhe Venusit, por edhe falëmençurisë tuaj, sot gjëra do ju ecin për mrekulli. Ju që jeni në një lidhje do e forconi edhe më tepër marrëdhënien me partnerin. Pas një periudhe të zymt, më në fund do rilin dielli. Ju beqarët do keni njohje dhe flirtime pafund, por asgjë të veçantë nuk do të shkojë gjatë. Në punë duhet të mendojeni të organizoni si duhet detyrat në mënyrë që të mos ngatërroheni as pak. Me shpenzime do jeni te mase të kujdesshëm dhe të matur, kështu që gjendja nuk do të ketë asnjë lloj tronditje. Peshorja, mundohuni të shmangni sa më shumë divergjencat për gjërat të kota sot, sepse gjërat mund t'ju marrin për keq. Nëse jeni në një lidhje, mundohuni të qëndroni më tepër kohë me atë që keni në krah dhe të flisni sa më hapur me njëri tjetrin. Vetëm në këtë mënyrë marrëdhënia mes jush do përmirësohet. Ju beqarët jo vetëm që do keni takime, por mund të filloni edhe lidhje të qeta dhe të ekuilibruara. Në punë planetët do ju inkurajojnë të bëni edhe më shumë përpjekje për të dalë fitimtar. Mundohuni të mos dorëzoheni lehtësisht. Në planin financiar gjërat nuk do të jenë shumë të qeta, kështu që bëni kujdes. Akrepi, do tregoheni shumë të arsyeshëm gjatë kësaj dite. Dielli gjithashtu do të ndriçojë çdo mendim. Për ju të dashuruarit, dita sotme ka për të qenë e bukur dhe e mbushur me momente të lumtura. Do bashkëpunoni gjatë gjithë kohës me partnerin. Ju beqarët nuk do keni as pak dëshirë të sakrifikoni lirinë tuaj dhe do i refuzoni të gjitha ftesat që do t'ju bëhen.
Në punë do jeni shumë profesionist dhe asgjë nuk do t'ju dalë jashtë kontrollit. Do dini edhe çfarë hapash të hidhni për të siguruar të nesërmen. Në planin financiar do ju jepen mundësi të mira që ju ta përmirësoni situatën dhe mund të hiqni edhe disa para më njanë. Shigjetari. Gjatë kësaj dite do luftoni fort për parvarësi dhe liri absolute. Në fakt do e dini mirë si të veproni. Nëse keni një lidhje dhe doni që marrëdhënia juaj me partnerin të jetë sa më e mirë, duhet patjetër të jeni më të përgjegjshëm dhe të bëni pjesën tuaj për ruajtjen e harmonisë. Ju beqarët nuk do jeni të arsyeshëm dhe mund të hidhni hapa të gabuara për të cilat do pendoheni gjatë. Në punë do ju ofrohen mundësi të shkëlqyera për të treguar se sa vleni. Edhe vetë do habiteni nga ato që do arrini. Në planin financiar do jeni shumë herë më të kujdesshëm dhe gjendja do ketë disa përmirësime. Britsjapi. Me shumë gjasë, sot do tregojeni të ftohtë dhe nuk do shpreheni për ato që do ndjeni. Për ju të dashuruarit ka rrezik që hyje të kenë ndikim negativ dhe ju të keni mosmarrveshje debate të njëpasnjëshme me partnerin. Ju beqarët do jeni shumë të turpshëm dhe nuk do arrini dot të shprehni ndjenjat ashtu si duhet. Në punë përqendroheni tek gjërat që keni për të bërë dhe mos u merrni me problemet e kolegëve. Secili e zgjidh vetë gjithçka. Financat mbajni më tepër në kujdes sepse po filluan problemet zor se do arrini dot t'i zgjidhni më njëherë. Ujori. Tregoni shumë të kujdesshëm gjatë kësaj dite sepse disa persona do ju angrenë nervat e do mundohen t'ju çekuilibrojnë. Ju të dashuruari do silleni me shumë kujdes dhe marrëdhënia në çift ka për të qenë goxha e mirë. Surprizat nuk do mungojnë nga të dy palët. Ju beqarët do keni vetëm mundësi për aventura kalimtare dhe pa asnjë të ardhme. Megjithatë, emocionet kanë për të qenë shumë të forta. Në punë do keni interesa të ndryshme nga ata që ju rrethojnë. Më mirë mos tregoni çfarë do bëni që t'i surprizoni të gjithë. Buxhetin do e marrni gjatë gjithë kohës nën kontroll dhe nuk do keni asnjë lloj problemi në këtë sektor. Peshqit. Do jeni të jetë realist gjatë kësaj dite dhe nuk do bëni asnjë lloj gabimi që mund t'ju cënoj nesër. Për ju të dashuruari, dita sotme do të jetë mbushur me bashkëpunim, tolerancë dhe mirëkuptim. Shumë do t'ju kenë zili për marrëdhënien që keni krijuar. Ju beqarët nuk do preferoni ta sakrifikoni lirinë tuaj vetëm për të ndryshuar statusin. Në punë do t'ju bëhet një ftesë që duhet ta pranoni nëse doni të ecni përpara. Mos lejoni që atë mundësi t'ju a marrë dikush tjetër. Buxhetin do dini si ta menaxhoni gjatë gjithë kohës dhe gjendja ka për të qenë aq e mirë sa për të kryer pa frikë edhe shpenzimet e mëdha.